Mirëmëngjesi. Uroj të jeni mirë dhe me qënë se jemi në sezon vere, ju uroj pushimet të mbarat, në qëta ta që i ka nisu. Sot do dojash të flisja për një teme cila realisht kërkon mbështetjen e të gjithë neve dhe është pikërisht tema për të drejtat e femrave, së të mos punë në Shqiprim në vëndin tonë. Është vënë re që në të kaluar dhe vazhdojnë dhe në ditë të sotme, me shkujt ndijen shumë herë më të fuqishëm në vëndin tonë, kanë më shumë bështetje, në shumë vënde pune preferohet që të jenë me shkujt, po ashtu edhe në shumë vëndet tjera ku nevojit pjesmarje njerëzish thonë 30% femra dhe 70% me shkujt, që asë kjo nuk është e drejtë. Nëse jemi me të drejtat barabarta, atëherë duhet të jetë 50-50 dhe jo ta nisim me 10% apo 20 apo 30% sepse nuk është normale. Vazhdimisht më prekin shumë ata njerëz të cilët mësojnë dhe fëmijët e tyre me të folur dhe me t'i bindur, sidomos vajzat, që bëje këtë punë sepse ti je vajzë dhe duhet të mësosh. Por të njëjtën gjë nuk ja thon dhe djalit, që duhet ta mësosh ta bësh këtë punë, sepse dhe djali duhet të punojë dhe djali duhet të bëj punë të shtëpisë dhe jo vetëm punë jashtë shtëpie. Në ditët e sotme nuk po punojnë jashtë shtëpie veç meshkujt, që femrat të rinë në shtëpi të mbajnë fëmijët dhe të pastrojnë edhe të bëjnë çdo lloj gjëje tjetër në shtëpi, por që po punojnë të dyja palët, si meshkujt dhe femrat, jashtë shtëpie, kështu që dhe në shtëpi të dy duhet të punojnë. Gjërat janë të barabarta dhe duhet të ndahen, sepse shtëpia nuk është një hotel, pa tjetër që ka shumë angazhim, shumë detyrime, dhe pa ndihmën e të dyve nuk mund të realizohen gjërat ashtu siç duhet të bëhen. Në qoftë se vetëm femra është ajo që punon jashtë shtëpie dhe kthehet në shtëpi, merret me fëmijët dhe merret vetëm me shtëpinë. Në fund të fundit dhe ajo është njeri dhe patjetër që do mërzitet, do nxehet, do të jetë e mbushur me shumë nerva. Kjo do kaloj tek fëmijët dhe familja si përfundim nuk është e shëndetshme. Në qoftë se ngarkohet veç njëra palë dhe pala tjetër relaksohet, shikon televizor, i në telefon, del jashtë dhe pin bira me shokët, kjo nuk është normale dhe absolutisht duhet të ndalohet. Në qoftë se duam që të bëjmë një ndryshim, ndryshimi fillon nga vetë ne, femrat, duhet të jemi më kërkuese, nuk duhet të tolerojmë dhe ta marrim të mirë qen faktin që ne jemi femrat dhe duhet të pastrojmë shtëpinë. Unë si Sonila jam një manjak e pastërtisë dhe i bëj të gjitha punët vetë, por kjo nuk është e drejtë, kështu që patjetër që unë kërkoj ndihmë kur dua që shtëpia të jetë ashtu siç unë dua, kërkoj ndihmë patjetër, sepse edhe pse vetë mund t'i bëj, s'kam arsye pse t'i bëj vetme. Gjërat ndajnë në mënyrë të barabartë dhe fillojnë që nga punët e shtëpisë dhe vazhdojnë edhe në shumë të drejta të tjera, duke vazhduar edhe tek veshja. Në momentin që ne dalim jashtë shtëpie, nuk është mashkulli që të na thotë se çfarë ne duhet të veshim. Siç edhe ne nuk e bëjmë këtë gjë dhe t'u themi meshkujve se çfarë duhet të veshim. Kështu që çdo person është i lirë të zgjedhë të vishet si të si ta ndjej. Patjetër që ka edhe norma. Siç e tham, edhe për shumë gjëra të tjera, pjesëmarrje në shumë aktivitete të tjera, dalje me shoqet, me shokët, kjo duhet të bëhet në mënyrë të barabartë dhe jo vetëm njëra palë, jeta ajo e cila del dhe shijon jetën, ka shoqërinë e vet dhe pala tjetër të jetë tërë ditën në shtëpi me fëmijët dhe të madje edhe të kërkoj leje të shkoj tek familjarët e vet, tek prindrit e vet, një herë në javë apo një herë në muaj, varet nga rasti. Prandaj që ajo çfarë dua të them është që jemi pikërisht ne femrat që duhet të ngrëmë zërin kur vjen puna për të drejtat tona dhe jo vetëm të ngrëmë zërin, por edhe të mbështesim njëra tjetrën.
nuk është normale që në një familje vjera dhe kunata të mos mbështesin nusën e tyre, ashtu siç tek vajzat e tyre nuk do ta bënin, por tek nusja e bëjnë. Kjo gjë nuk është normale. Në qoftë se ti ke djalin tënd dhe patjetër që do të ta mbrosh atë si nën që je, duhet të mbrosh edhe vajzën, nusen, sepse ajo është vajza e dikujt tjetër. Kështu që të drejtat janë të barabarta. Në momentin që ne kemi fëmijë, duhet i mësojmë ata si djalin, si vajzën, që të marri përsipër të gjitha detyrimet e tyre, të mbajnë përgjegjësi për veprimet që bëjnë, dhe të mos krijojmë ndarje në shoqëri, ti je mashkull dhe ti je femër. Po, unë jam një femër dhe jam shumë e zonja dhe mund t'ja dal vetë dhe mund të luftoj vetë, sepse unë kam forcë dhe unë kam fuqi për të përballuar jetën, realitetin me forcat e mia. Kështu që patjetër që na duhet mbështetje, por asnjëherë nuk duhet ta marrim të mirëqen që ne jemi femra dhe duhet të jemi të nënshtruara. Jo, jemi zonjat e vetes. Vetëm në këtë mënyrë mund të luftojmë dhe të fitojmë të drejtat tona të barabarta. Faleminderit.